Bashkia Durrës e ka shpallur nëntorin muajin e dëgjesave publike për hartimin e buxhetit afatmesëm 2020-2022. Muajt e fundit të vitit kanë rikthyer në vëmendje shërbimet, investimet e realizuara gjatë 2019-s dhe atë çfarë pritet të ndodhë në harkun kohor të dy viteve pasardhës. Vet institucioni i qeverisjes vendore e ka vënë theksin te transparenca publike. Kalendari i publikuar në 15 nëntor përmban organizimin e dëgjesave publike, fillimisht në njësitë administrative dhe më pas në qytet. Tre ditë më vonë, Bashkia Durrës e modifikoi këtë plan pune me motivacionin, duke patur në konsiderat një pjesëmarrje sa më të gjerë të qytetarëve dhe grupeve të interesit gjatë dëgjesave publike për hartimin e buxhetit. Në kuadër të kësaj nisme, ditën e hënë më 18 nëntor u organizuan 4 dëgjesa publike në njësinë administrative Manës. Njëra prej tyre ishte për paketën fiskale që bashkia ka parashikuar të zbatojë për periudhën 2020-2022, ndërsa dy të tjerat kishin si qëllim prezantimin e investimeve, projekteve dhe shërbimeve kryesore që janë parashikuar të zbatohen për periudhën 2020-2022, për programin infrastruktura rrugore dhe programin investimet në arsim për sistemin parashkollor, arsimin nëntëvjeçar si dhe atë të mesëm. Dërsa e fundit, kishte të bënte me projektet dhe shërbimet sociale që janë planifikuar të zbatohen për periudhën 2020-2022 për Komunitetin e Njësive Administrative, Manës, Sukth dhe Ishëm, duke mirëpritur çdo propozim. Sipas kalendarit të përcaktuar, dalesa e dytë është në njësinë administrative Rashbull dhe Katund i Ri, në datën 20 nëntor, pra vetëm një ditë më parë. Ndërsa ditën e nesërme, dëgjesat publike do të zhvendosen në sallën e Këshillit Bashkiak Durrës. Përkatësisht, datat 22, 25 dhe 27, duke nisur nga ora 15, janë të planifikuara për komunitetin e qytetit të Durrësit. Buxheti i afatmesëm 2020-2022 pritet të miratohet në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, që do të zhvillohet gjatë muajit dhjetor.